Spitali modular në Shkup është rihapur dhe i pranon pacientët e parë. Kurse vendi po përgatitet për të marrë vaksinat e para, të cilat ishin porositur të fundit. Mnogo verojatno deka vo sreda ke započne vakcinacijata, a utre treba da pristigne na Skopskiot aerodrom okolo 14 časot. Për momentin kapacitetet spitalore nuk janë rrezik, prandaj nuk ka nevojë për masa të reja restriktive, por mundësia e tillë nuk përjashtohet. Analizata ke završi na početok od naslednata nedela, znači ki pratime site ovije denovi. Za sega nema potreba od vojedovanje na dopolnitelni restriktivni merki, no vopšto ne isključujem možnost na početok od naslednata nedela, ke okažeme stavot soglasno ta analiza. Deri më tani në vend janë siguruar, respektivisht janë porositur 2.200.000 doza, por ende nuk kam përritur asnjë përveç vaksinave Pfizer që ishin donacion nga Serbia. Kenia, Ruanda, Sudani, Gambia dhe Senegali dje siguruan 2.5 milion vaksin. Fiasko e Zaevit dhe Filipqes, thonë nga opozita. Vladata në Zoran Zaev i Venko Filipqe ne dobi ništo. Odgovornost e ogromna, odgovornost e aplatjat građanite së životi. Sekoj den vo Makedonija se umira, a veće imame i situacija kada što 10-15 životi dnevno, 10-15 čovečki duši, 10-15 semestva veće reče si i da nese vest za Zoran Zaev i njegovite ministri. To je nepodnosljiva lesnotija na umiranjeto. Ova beskonečno prolongiranje na imunizacijeta na naseljenijeto, pokraj to što direktno gi zagrozuva životite na građanite, sega koga se pojavuva i treti odbran na pandemijata, isto tako krajno gi namaluva nadežite za postepeno otvaranje našata država i domašnata ekonomija. Ndryshe në Serbin fqinje, prej sot deri të hënën, është në fuqi mbyllje pjesërishme, kurse do të punojnë vetëm dyqanat e ushimit, barnatorët dhe pompat e benzinës.